Misteri dhe frika kur data 13 është e premte, historia e një mallkimi. Për supersticiozët, numri 13 sjell ters, po ashtu edhe dita e premte. Sipas vlerësimeve, më shumë se 60 milion persona në të gjithë botën ndikohen shumë nga kjo ditë dhe preferojnë të qëndrojnë në shtëpi. Data 13 dhe e premtja konsiderohen secila si ters, por kur bashkohen bashkë kombinimi është katastrofik. Në për disa linja aeronautike prej kohësht, radha 13 nuk figuron më. Ekzistojnë disa teori mbi origjinën e kombinimit të kësaj date dhe dite. Numri 13 është numër ters që thyen numrin e plot 12. 12-ta shihet si numri plot, si reflektimi 12 muajve të vitit, 12 numrave të orës, 12 perëndive të Olimpit, 12 fiseve të Izraelit, 12 apostujve të Jezusit, 12 ndjekësve të Muhamedit në besimin islam, 12 shenjave të zodiakut e të tjera. Përsa i përket të premtes, ajo konsiderohet një ditë ters, gjithashtu e premtja ishte dhe dita e kryqëzimit të Jezu Krishtit. Pse numri 13 konsiderohet kaq i pafat sipas historianëve? Studiosit tregojnë se të paktën 10% e popullsisë amerikane është e friksuar nga numri 13, dhe aq më tepër kur data 13 përkon me ditën e premte. Njerëzit shmangin martesën në këtë datë, udhëtimet janë më të pakta, madje edhe ditët e punës. Por çfarë ka kaq të pafat numri 13 dhe si ka filluar ky supersticion numerik? Miti i hershëm për rreth origjinës së frikës është përfshirë në një nga dokumentet më të vjetra ligjore në botë, Kodi Hammurabit, në të cilin thuhet se mungon ligji i 13 nga lista e rregullave ligjore. Por në fakt lënia jashtë e këtij ligji nuk ishte gjë tjetër veçse një gabim klerik i bërë nga një prej përkthyesve më të hershëm të dokumentit, i cili nuk përfshiu një linjë të tekstit. Matematicienët dhe shkencëtarët ndërkohë vënë theksin te numri 12, shpesh i konsideruar si numri i përsosmërisë në botën e lashtë. Sumerët e lashtë zhvilluan sistemi numëror të bazuar në përdorimin e 12-ës që ende përdoret për të matur dhe kohën e sotme. Kalendarët me 12 muaj, gjysma e ditës me 12 orë e të tjerë. Frika për numrin 13 duket edhe në disa teori popullore të cilat kanë të bëjnë të dyja me të ftuarin e 13 në ngjarje në antikitet. Gjithashtu duket sikur frika e pashpjegueshme që rrethon numrin 13 është një konstrukt kryesisht perëndimor. Disa kultura, duke përfshirë egjiptianët e lashtë, e konsiderojnë si numër me fat, ndërsa disa kultura të tjera shmangin numra të tjerë, si për shembull në Azi numri 4 shmanget. Sipas qendrës së menaxhimit të stresit në Karolinën e Veriut, më shumë se 80% e ndërtesave të larta në SBA nuk e kanë katin e 13 dhe po ashtu hotelet, spitalet dhe aeroportet shmangin përdorimin e dhomës me numër 13. E premtja e mallkuar i kushton ekonomisë. E premtja e mallkuar i kushton rënd ekonomisë botërore, veçanërisht linjave ajrore që në këto ditë përballen me fluturime pothuajse të boshatisura. Sipas një studimi të realizuar nga një institut amerikan, kjo datë shkakton qindra milion dollar dëme në ekonomi. Ish presidenti SBA-s Franklin Dr. Roosevelt ka qenë një prej atyre që besonin më shumë tek tersi së premte së mallkuara. Ai refuzonte çdo pritje ku ishin 13 të ftuar dhe gjithashtu nuk udhëtonte kurrë në datën 13. Për ata që besojnë te ky supersticion, ka një lajm të keq. Nuk mund të ndodh kurrë që një vit të mos ketë të paktën një të premte me datën 13. Shpesh ndodh të jenë 2 ditë të tilla, ndërsa në raste të ralla mund të jenë deri në 3.